Përshëndetje, jam Eugena. Dhe sot në ditën botërore të librit, kam zgjedhur t'ju interpretoj një poezi nga Rita Petro. Titullohet Liria. Kam mbetur në fillim të një rruge, që si duket fundi. Me lirinë e madhe në duart e mia të vogla. Askush nuk më ka mësuar që të bëj me lirinë e tepërt. Natën e shoh veten në ëndër, të gozhduar në trupin tënd. Në mëngjes arsyeja, djalli më i keq që krijoi Zoti më thot: respekto lirinë tënde, respekto lirinë e tjetrit. Në djallë liria jote, në djallë liria ime, rroft robëria e shpirtit.